Bashk me rikthimin e basteve sportive online, qeveria pret të arkëtoj më shumë para edhe nga aktivitetet e tjera të kumarit. Në ndryshimet e propozuara për ligjin e lirave të fatit, Këshilli i Ministrave kërkon të taksoj me 25% nga 12% aktualisht xhiron e resort kazinove nga ruleta dhe lojrat me letra, duke e barazuar me pjesën që vilet nga makinat slot, ndërsa rritet në 2.5% të xhiros nga loja, kontributi që shkon në fondin e posaçëm çdo vit. Kuptohet për kazinot ka një diferencim edhe në logjikën se si kjo aktivitet organizohet, pasi është më i konsoliduar dhe përbën një grup lojrash të ndryshme e fati dhe natyrshëm që në bazë dhe të asaj se si është orientuar projekt ligji ose ligji më sakt tash me lojrat fatit, takson atë që quhet qarkullim duke krijuar edhe hapësira të tilla që nuk i ka pasur ligji më përpashëm. Edhe këtë mas kazinoja, si një strukturë me organizuar, duhet përballoj një bar dhe një ngarkesë më të madhe fiskale se sa aktivitetet e tjera që janë baste online apo baste sportive online. Por si pas ekspertit Gjokutaj, pavarësisht rritjes së fortë të turizmit, Shqipëria ka të vështirë të konkurojë apo të përjetoj të njëtin sukses nga kjo industri, si fshinjët e malit të zi. Nuk është e thënë që në qofë se miratove një ligjë të ndjekësh dhe të kesh suksesin njësër si shpo referohen i malenzim, pasi duhet plëcor njësër kriteres të tjera të cilat të kanë të bëjnë me akomodimin e një industrie si që shlere fatit që është një industrie argëtimi dhe duhet të specializohet edhe mëtej industria e turizmit e tilë që të bëjt konkuruse të rejtë njëtin target turistës njësër si malenzim. Aktualisht në vend janë 6 licenca aktive për resort kazino dhe një për kazino, subjekte që qarkullojnë mesatarisht 56 milion euro në vit vetëm nga lojrat e fatit, nga kushteti arkëton në formën e licencave dhe taksave të tjera mbi to, rreth 20 milion euro, pa përfshirë taksat vendore dhe kontributet shoqërore për punonjësit.